Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përshtidheni këmbën në çdo mbrëmje me lëkurën e bananes dhe do na falenderoni për këtë mrekulli. Janë të paktat frutat që mund të hajnë me lëkurë, por edhe të pakta janë frutat lëkura e të cilave mund të përdoret në shëndetësi. Nëse deri më tani nuk e keni ditur, banani është ndër frutat më të mira dhe mund të ofroj shumë përfitime. Shumë fruta i ka në vlerat ushqyese në lëkurën e tyre dhe rekomandohet që këto të fundit të mos qirohen. Vitet e fundit dietologët kanë dalë në përfundimin se edhe kivi duhet ngrënë me lëkurë, pasi ato të jenë pastruar mirë, por nga lëkura e bananes mund të përfitoni në mënyra të tjera. Lëkura e këtij fruti është e pasur me aminoacide dhe vitamina dhe ushqyesi, vitamina A, vitamina B, vitamina C dhe vitamina E. Tuli lëkurës e bananes mund të lehtësojë dhimbjet. Merrni atë nga lëkura dhe vendoseni sipër plagëve. Lëkura e bananes mund të shërbejë si hidratues mjaft i mirë për fytyrën tuaj, sepse është i pasur me antioksidant dhe ka veti antiplakje. Fërkoni dhëmbët me një lëkurë banane për të paktën 15 ditë. Buzëqeshja juaj nuk do të jetë më si më parë. Dhëmbët tuaj do jenë rrezëllitës. Nëse lëkura juaj është e irrituar, e skuqur ose me puçra, trajtojeni atë me tulin e bananes dhe vendoseni sipër lëkurës. Bananet qetësojnë pickimet e insekteve. Mjafton të vendosni lëkurën e bananes mbi lëkurë dhe pickimi nuk do të inflamohet ose të irritohet, por kruajtja do të largohet. Lëkura e bananes ka aftësi gjithashtu të shkëlqejë materialet e lëkurës. Pastrimi i çizmeve ose xhaketave të lëkurës me lëkurë të bananes do i rikthejë atyre ngjyrën dhe shkëlqimin e munguar. Lëkura e bananes përmban ushqyes të rëndësishëm për lëkurën në veçanti dhe organizmin në përgjithësi. Lëkura e bananes përmban sasi të madhe të fibrës, antioksidantëve dhe mineraleve të dobishme, që për fat të keq, gjithmonë përfundojnë në koshin e plerave. Dëgjoni me vëmendje përfitimet kryesore që mund të merrni nëse përdorni lëkurën e bananes në këtë mënyrë. Lëkurën e bananes mund ta përdorni kundër akumulimit të lëngjeve në organizëm. Kaliumi të lëkurës e bananes rikthen ekuilibrat e lëngjeve në indë dhe parandalon akumulimin e tepërtuhit në to. Një gjë e tillë rregullon nivelin e elektroliteve dhe largon inflamacionin nga muskujt dhe indet. Pini 2 ose 3 filxhan me çaj të lëkurës së bananes në ditë në mënyrë që të largoni lëngjet në organizëm. Do përmirësoni shëndetin kardiovaskular vetëm me lëkurën e bananes. Mund t'jetë vështirë për t'u besuar, por lëkura e bananes është e fuqishme në mirëmbajtjen e shëndetit kardiovaskular. Fibrat ulin përthithjen e kolesterolit, ndërkohë që kaliumi dhe fosfori rregullojnë tensionin e gjakut. Rekomandohet pirja e lëngut të bananes të paktën 3 herë në javë në mënyrë që të përmirësoni shëndetin kardiovaskular. Bananet gjithashtu mund t'i përdorni kundër akneve. Acidet yndyrore organike të lëkura rregullojnë pH-in e lëkurës dhe zhdukin aknet dhe lëkurën e zezë. Fërkoni fytyrën me pjesën e bardhë të lëkurës së bananes dhe shpëlajeni atë mbas 15 minutash. Përsëriteni këtë proces të paktën çdo ditë, sidomos për ata që dëshirojnë të largojnë aknet. Lëkura e bananes mund të përdoret kundër nxirjeve në lëkurën tuaj. Lëkura e këtij fruti ndihmon kundër nxirjes së lëkurës. Fërkoni zonën e nxirjes me lëkurën e bananes dhe më pas e shpëlani. Lëkura ndihmon në rikthimin e qarkullimit të gjakut në këtë zonë, duke nxitur oksigjenin qelizor në indet të dëmtuara nga goditja. Lëkura e bananes mund të përdoret kundër konstipacionit. Pjesa më e madhe e fibrës që përmban një banane është e përqendruar te lëkura. Konsumimi i lëkurës inkurajon lëvizjen e zorrëve dhe përmirëson tretjen, duke shmangur kështu konstipacionin. Lëkurën e bananes mund ta përfshini në lëngje frutash dhe perime ose si çaj. Lëkura e saj mund të përdoret edhe kundër lythave. Pjesa e bardhë e brendshme e lëkurës së bananes përmban fibër, antioksidante dhe substanca që rregullojnë pH-in e lëkurës dhe largojnë lythat. Vendosni lëkurën e bananes mbi lytha dhe mbajeni përthithur me një ngjitës.
Mbajeni gjatë gjithë natës dhe përsëriteni rregullisht derisa lythi të jetë larguar. Kundër pickimit të insekteve. Lëkura e bananës ka efekte qetësuese dhe antiinflamatore, ndaj funksionon kundër pickimit të insekteve. Vendosini direkt në lëkur dhe fërkoni zonën e pickuar 2 ose 3 herë në ditë. Gjithashtu kjo lëkur mund të përdoret edhe kundër dhimbjeve të kokës. Shfrytëzoni avantazhin e lëkurës së bananës kundër dhimbjeve të kokës. Mineralet esenciale, fibra dhe antioksidantët përmirësojnë qarkullimin dhe zbusin stresin oksidues, që nxisin dhimbjet e kokës. Pini çaj nga lëkurat e bananës 2 ose 3 herë në ditë. Vendosini pjesën e bardhë të lëkurës së bananës në qafë ose në pjesën e pasme të kokës dhe mbajni për 15 minuta për të qetësuar të gjitha dhimbjet. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Shpesh na thuhet t'i jam më frutat me gjithë lëkurë, sepse ato përmbajnë shumë vlera ushqimore dhe vitamina. Ta hash bananën me gjithë lëkurë, a është e mundur kjo? Ndoshta nuk është aq e lehtë, por përpara se t'i hidhni në mbeturina, hidhini një sy këshillave tona. Lëkura e bananës gjen përdorime pothuajse kudo, në kujdesin personal, në kuzhinë dhe në kopshtari. Mos u shqetësoni për shkëlqimin e këpucëve. Mjafton një fërkim i shpejtë me lëkurën e bananës dhe ato do të duken si të reja. Një ndër përdorimet më të vëra të lëkurës së bananës në kuzhinë është zbutja e mishit. Pikërisht kështu. Nëse shihni që mishi që po gatuani është i fortë dhe mban pak erë, shtoni një lëkurë banane në enë dhe më pas e gatuani. Në qovë se doni se seti i lugve, i pirunjve dhe i thikave të duket si pasqyrë, pastrojni me lëkurën e bananës. Ju mund të pastrojni gjithashtu bijuterit të argjëndit në të njëjtën mënyrë, pasi pastrimi përfshin gjithçka me leckë pambuku. Dhëmbët e bardhë janë dëshira e çdo kujt. Përveç një diete ushqimore të balancuar, ju mund t'i lani ato me lëkurën e bananës dhe më pas me kolinozin e zakonshëm. Pickimet e mushkonjave ose mizave të çfarëdorshme nuk janë as pak të këndshme. Për të eliminuar skuqjen dhe mavjosen dhe vendosni lëkurën e bananës, ajo ndihmon gjithashtu edhe në kurimin e lythave dhe të nxirave. Gjithashtu mund ta përdorni si maskë për pikat e zeza. Kaloni në blender lëkurën e bananës dhe më pas shtoni një lugë çaj me sodë buke dhe një filxhan kafeje me qumësht. Aplikojeni këtë maskë në fytyrë dhe mbajeni për 30 minuta. Më pas e lani fytyrën me ujë të ftohtë. Femrat e kanë shumë të vështirë të rinë pangacmuar fytyrën, sidomos kur i japin skuqe dhe akne. Nëse keni shtrydhur ose shtypur aknet, ju mund të vendosni lëkurën e bananës, e mbani për 30 minuta dhe më pas e lani. Lardhjet e shpeshta, përdorimi i tepërt i tharses dhe i pjastrës së flokës ose ekspozimi ndaj diellit i dëmton flokët tuaj. Prandaj merrni lëkurën e bananës dhe kalojni në blender me pak ujë të vakët dhe mjaltë. Hidheni te shampoja e zakonshme dhe përdoreni sipas dëshirës. Rrudha dhe aknet mund të shtojnë në vështirësinë e paraqitjes së jashtme të lëkurës dhe të shkundin vendbesimin e njeriu. Sigurisht që problemi me lëkurën mund të trajtohet nëpërmjet kurave të ndryshme farmaceutike ose kozmetike, por përpara përdorimit të tyre, ekspertët rekomandojnë trajtimet natyrale. I tillë është edhe rasti i lëkurës së bananës. Si të përdorni lëkurën e bananës kundër problemeve me lëkurën. Merrni një pjesë të lëkurës së bananës që e keni ngrënë dhe lueni zonën problematike të lëkurës derisa pjesa e brendshme e saj të marrë ngjyrë kafe. Përtharja e lëkurës së bananës nënkupton që lëkura juaj ka përthithur vitamina dhe minerale që gjenden te ky frut. Lëkurën e bananës duhet ta mbani në lëkurën tuaj për 30 minuta. Ndaj në aplikimin e kësaj kure, duhet të qëndroni i shtrirë. Pas gjysmore, lajni fytyrë me ujë të vakët. Ju mund të zgjidhni të bëni kurë në mbrëmje ose të lani fytyrën në mëngjes. Kurën mund ta bëni edhe 3 herë në ditë. Aknet nuk zhduken brenda ditës. Këtë mund të pretendoj dikush që ka një shkop magjik. Por përdorimi ditor i disa lëkurave të bananës do të bëjë një ndryshim të madh në lëkurën tuaj dhe për të eliminuar aknet, sidomos nëse e përdorni të paktën 3 herë në ditë dhe vazhdimisht. Kjo kurë konsiderohet si shumë e mirë kundër akneve, sepse lëkura e bananës
është shumë e pasur me antioksidant. Këtu përfshihet e luteina, e cila mbron lëkurën nga dëmet e shkaktuara prej diellit. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.